إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، فرندريمي تقون فتم الله تما ذرشم صلوات من محمد صلى الله عليه وسلم بشوكت تيدا اتا تشو يبصن مت مين ديري ديتن اكيامتت. الله جل وعلا ان القرآن كر ادريتوهت بسمتار وتا ورتيت تسلت فرما اللهم فر الله سبحانه وتعالى وكتكتو نيكو دوك يباس براسيش س اي بسمتار اي ورتيت تش الله تي كبسوه atë edhe e merë mali me utaku me Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe Jalla wa Ala ka thonë në Kur'an, e mën kane jërgju lika Allahi fa inna ajar Allahi la atë. Fa mën kane jërgju lika Allah, e kush prej njerëzve shpreson takimin me Allahun, fa inna ajar Allahi la atin. Me dëvërtit, aj e gjel, aj e kohë dhe vend i caktumë për takimin e njeriut me Allahun, do të vjen. Sa që kanë thonë njëri prej selefit, duke pas parashish Allahu se robi vetë sa e donë Allahun gjëlle wa ala, Allahun mundësof me konë për tëre, dhe takimin me Allahun subhanahu wa ta'ala sa e donë njeriut besimtar që i beson për një me, sinqerisht Allahu subhanahu wa ta'ala, thot, Allahu subhanahu wa ta'ala, duke di se ka ki një shpresë të madhe, nuk e la njëri unë bosh, nuk e la njëri unë bosh të mendon, por ja caktoj një egjel, ja caktoj një kohë dhe një vend, ku njëri u do të takohet me Allahu subhanahu wa ta'ala. E lumë për njëri unë, i cilë është përgadit. Përndaj, Ibn Kajimi, rahimahullah, thot, shpresa me e lartë e njëri u të me Allahu subhanahu wa ta'ala, konsiderohet, dita kur njeri ju do të takot me Allahun Gjellu Ala. Andaj, në jetin tjetër, Allahun Subhanu Tala ka përmen, e kush prej njerëzve shpreson takimin me Allahun, fel ja'mel amelen saliha, let dhe pron veprat mira. Do thot, ata njerëzit të cilët shpresojnë takimin me Allahun, Subhanahu wa ta'ala. Bazara, mundi me paramendu qka është takimin me Allahun Gjellu Ala. Kush prej juve mundet me rrejt zemrën e vetë se kur vjen dita e gjumo është, nuk është më i gizum se ditë tjera? Kush prej juve mundet me thonë që nuk është në ditën e gjumo po ditën e bajramit më i gizum se në ditë tjera? Mund me bo beja, po qëto edhe mës me e thuj bejën teme se gjdo njani prej muslimanve që në ditën e gjumo, prej muslimanve që në ditën e gjumo, pregaditet për gjumo dhe me ardhë me falë ditën e namazin e ditës e gjumos dhe me ukrika kiblia dhe me utaku me vëllezër musliman, takimi ti është shumë më i madh, apo gëzimi ti është shumë më i madh. Para mendoni vëllezër takimin me Allahun xhallahu ala. Para mendoj takimin me dikant që si ke pa 20 vjet. Para mendoj takimin me dikant që si ke pa 30 vjet. Edhe atë shatorin apo atë rrugën apo atë ngjyrën apo atë vjetërsinë ndoshta ku kimi utaku apo nëse është edhe ndonjë koliba ajo, kimi e dashur. Edhe atë qeshmën, edhe atë lomin, atë i vendit është i kime dasht. Mirë po vëllezër, nëse janë këto takimet e njerëzve në dunja, nëse janë këto përmallimet e njerëzve në dunja, nëse kështu mërziten njerëzit kur ndanë prej të dashurve të vetë në dunja, nëse ka njerëzit, nëse kanë shkrujt romane, nëse shkrujnë seriale, nëse shkrujnë lojdoj sendesh në dunja, për dashurit dunjas, njërë që ka duen për harame. Për anërë lezër, qëka është e dashurit e njërit ndaj Allahut, subhane wa ta'ala, e cila jo që është halal, po është edhe obligim,
Sënë që duhet me shtu njëri ju, o fi dhali ke feljet e nefesil mu të nefisun. Andaj Allahu Gjellar ka thonë, për këtë qështje, letë garoj nga rusit. Për këtë qështje, letë garoj nga rusit. Andaj Vlezër, nuk do me thonë kur njëherë se, nuk do me thonë kur njëherë se, e ka të garantu me përmëllimin njëri ju me Allahu Subhanahu wa ta'ala, më varët për i gradës që e ka në qëshri, jo. Vëllahi ka mundësi, edhe kjo është me vërtet, se në qëshri, ka mundësi me ka një shkelt njëri ju, mësme qenë në një person shumë i dalum, por me pas muhabet, por me pas dashurit të veçant, por me pas mal të veçant me Allahun Subhanahu wa ta'ala. Këtë gjo, u amësoj, se jidu l'eulia, Sejidu ar-Rusul, zotriju i pejgamberve, zotriju i evlijave, Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem sahabeve o lezer. U amësoj, se si duhet me udasht Allahu, edhe se si duhet njëri më udasht për Allah, edhe se si duhet njëri duhet me u sakrifiku për Allah, edhe se si duhet njëri u disa sende që i ka të afer të njëtën e vetë, me ilan për Allah. Me ilan për Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj kjo dunja, Kjo dunja është e kotë. Ala kullu shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la mahala tazailu. Kjo është poezia më e vërtetë që është thonë në historinë e arabëve dhe ka vërtetuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Çdo gjë në këtë dunjë do të jetë e kotë dhe do shkatërrohet. Wa kullu na'imin la mahala tazailu. Çdo begati në këtë dunjë do shkatërrohet. E çka mbet vëllazër? Çka mbet njerëzve? I mbet qaj dashuri, qaj mal, qaj lot, qaj dashuri, qaj muhabet, qato thana, qato fjal që i ndroj njerëzit, edhe para me ndojë vla, daljem para Allahu Subhanahu wa ta'ala. Se që ka ardh nga Selefi, apo ka ardh nga Selmani radiallahu an, nga shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam, Njëni prej njerëzve që gjenneti e donë, si ku që ka lajmëru Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tre persona prej sahabeve gjenneti e donë. A thu valë pëse i ka do gjenneti ato njerëzi? Gjenneti është krijesë e Allahut. Ama nuk është krijesë e thjeshtë, apo? Gjenneti është krijesë e Allahut. Është shpërblimi e Allahut. është shpërblimi e Allahut. Gjenneti e donë tre njerëzi. Ka thonë sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë e donë Aliun, e donë Selmanin, e donë Amarin. A thu valë pësi pas ka dasht? Kjo krijes e madhe e Allahut Subhanehu wa ta'ala u përmalloka për besimtart. E dini kur o vlezër? Kur njerëzit përmallohen për Zotin ati gjenneti. Kur njerëzit përmallohen për Zotin ati gjenneti. Sto sahabe kanë përmallu për gjennetin. Këto sahabe kanë përmallu për dërgumin Allahut sallallahu aleyhi wa sallem. A mëni me paramendu vëzë qëfar dashurije pas ka qenë ajo me sahabeve dhe pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallem. Qëfar dashurije me sahabeve dhe gjennetit, qëfar dashurije e madhe me sahabeve edhe Allahut subhanahu wa ta'ala. A mëni me krasu këta. Këta miq të mdhej të Allahut subhanahu wa ta'ala. Miq të mdhej të Allahut subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahun gjellera, Allahut në hebë në dojnë hisë bërën për jasë dashurije. E të shirojmë atë dashurin dë njavë, lezër. Thotë Selmani, radiallan, edhe këtë fjallë, 100% e kanë të gjuhë nga pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, se nuk lejohet me folë sahabiju një gja nga mendja vetë për gajbin, për të mëshëftën, të regon, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala i ka bon 99 rahmete në këtë dunja. Apo, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka nda mashirën e vetë, rahmetin e vetë, në 100 pjesë. Një pjesë në këtë dunja e kalon, dhe 99 i kalon për ditën e gjykimit. Më pra më du. 99 dashuri, nëse Allahu Gjellë wa Ala në këtë dunja, të ka më shiru, të ka bo musliman, edhe 99 herë, apo në transmitimin që e transmitoj ka Selemani radiallahu an, e atë e ban nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por nuk e shprej, nga se sahabët nga friga nuk kanë thonë shpesh herë, kale Rasulullah, ka thonë i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam, thot në vazhdim, thot edhe këto 99 që i ban Allahu Gjellera dhe një në dunja që i ka, në ditën e gjykimit nga dashuria që i ka ndaj besimtarit, Allahu Subhanehu wa Ta'ala i ban 100 mëshira. Edhe këto 99 që i ka, që i ka lanë për ditën e gjykimit, edhe këtë dunjas e ban 100. Ati është mëshira Allahut, ati është përkujtimi Allahut, di një vlezër, kur njëri u besimtar e kujton Allahun, Allahut kujton tyje. Kur ti dëshiron me ndihmu e fejnë e Allahut, Allahu dëshiron me ndihmu tyje. Dije këta,
Allahu dëshiron me ndihmu e robin e vet, Abdullahun, robin e Allahut, Allahu Gjellewala do me të ndihmu tyje, kur tyje përkujton ata, në mezlis, Allahu në mezlis kujton tyje, para me ndo kur njëri jo ka mal për takimin me Allahun subhanahu wa ta'ala, para me ndo njëri jo me kanë si kur Muadhi ibn Gjebeli, radiallahu an, kimik i Allahut subhanahu wa ta'ala, ki shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili në momentin e kolerës, ndërsa gjatë kolerës i u dalin njerëzve plag, dhe në fillim plag i ka dalin kam, dhe i ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, o Zot, këtë djalin të bedu në merë ma djalin, a më një më pramendu këtë dashni që ka pasë me Allahu subhanahu wa ta'ala. Normal, këtë janë sende që shumë prej njerëzve dhe si marin vesh, këtë janë sende si kur që janë sende të dashurisë, më përgjësi njerëz nuk i marin vesh, nga se nuk i kanë syte njëta. Ama këta nuk janë dashurun njerëzi, këta nuk janë dashurun në dunja, këta nuk janë dashurun në naft, këta nuk janë dashurun në të hola, këta nuk janë dashurun në gjira, këta janë dashurun në diçka e cila është fani, është ebedien për gjithmonë do të mbetë në Allahun subhanahu wa ta'ala. E nuk është njëdo, lëzër, me u dashuru njëriu, me cilësit e vetë të dopta, me besimin e vetë të dopt njëriu, sot dashurot në loj loj sendesht që janë dunja, të cilat vallahi e din 100% njëriu se janë të damshme për ata. Vallahi e di njerëzit që janë damshme dhe akoma vazhdojnë me ata, dhe i thuj njerëzit, mi jep një parësit tjera tishtë, mi jep t'i jep si të tua, mija o në tyje, e të shafshti me si të mija. A dini, lëzër, pëse dashuron njerëzit më sësene? Si kur që ka thonë Ibn Kajimi, rahmehullah, thotë kur njëri ju e njef mirë Allahun subhanahu wa ta'ala edhe dashurot në Allahun, dhe në automatizm a njëri cili nuk e nje mirë Allahun subhanahu wa ta'ala, atëherë zemrë ati është shprast, dhe kjo zemrë du të mbushet me diqka. A dhe me qka mbushet? Mbushet zemrë e njerëzve me ato momente kur njëri ju në momentet e vdekjes. Momentet e vdekjes e në kulminacioni a asaj që njëri ju beson dhe nuk ka mundësi njëri ju në ato momente me bo një fak, mojni me në ta. Në dunja, kër është ishtë ndosh, i fort, kër ka të holla, kër është i mashtruhme dhe kështë më radhë, aj, din me bo një fak, din me mashtruhe. Ama momentet e vdekjes nuk din me mashtruhe. Në ato momente shfaqet njëri ju që ka dasë mësë shumëti. Këtimi ka imë rahmullah. Andaj, njerëzit më të dishëm janë edhe më të dashurum në Allahun subhanahu wa ta'ala. Njerëzit më të dishëm janë edhe më të dashurum në Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj, ka thonë, rahimahullah, shumë njerëz gabohen, gabojnë në përshkrimin e njerëzit për xhenetin. Kur flasin njerëz për xhenetin, në shumicën e rasteve e kuptojnë xhenetin vetëm sipas parimeve dhe rrethonave të dunjas. Ku ndonjë njerëzit kanë dëshiruar vetëm se le dunjas, apo prej pasurisë dhe të mirave kështu më radh, po xheneti është ajo. Në xhenet ka lumej, në xhenet ka pallate, prej diamantit, prej margaritarve, ka sende shumë mira. Në xhenet ka gradë xhenetit, të cilat nuk janë të krijuar prej dhëut dunjas, por prej dhëut të botës tjetër, prej dhëut të xhenetit janë krijuar. Ama në xhenet ka diçka tjetër. Në xhenet ka edhe mohabet me Allahun subhanahu wa taala. Jahmit, Ash'arit, bidatit kanë mohu këta. Kanë thonë, jo, s'ka mundsi njëri me fol me Allahun. Wallahi besimtari i vërtet që ka pas mall me Allahun subhanahu wa taala, ka me pas takim me Allahun xhellahu ala ditën e gjykimit për ditë. Ka me pas njëri u takim me Allahun subhanahu wa ta'ala për dit. Andaj, gjeneti Allahut ka në dashurue dhe i paska dasht dhe mendës e paska prit, më u taku me Aliun, me Salmanin dhe me Ammarin. Andaj, për Ammeri sallallahu sallam e ka lajmërua, Ammar ibn Jasirin, i ka thonë, pirja jote e fundit, në këtë dunja dhe të jetë qumshti. Në këtë dunja, në detari ka të regua. Paras me vdek, kime pi tamal, edhe kime vdek. Të këtullu ke fi e të në bëgje, kam betë vëra një grup zullum qarsh për muslimanve, grupi cili nuk kanë drejt, kam betë vëra ato të tje. Ande kur ishte Ammar ibn Jasiri, më në me paramenu vëzër të sahabe radiallahu anuhu me gjmajin, e kanë ditë se kur kam e vdek, e kanë ditë se kur kam e vdek, i ka të regu i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është prej shenjave të pejgamberisë, edhe këtu edhe më shumë do të më na ushtu bindja për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, se kjo nuk është një gjaj falxorve. Kjo nuk është një gjaj falxorve. Andaj në luftën e Murtedinve me Usejle me Kedhabin, hipi me një gur të lartë, dhe ju tha musliman dhe Amr bin Jasiri, ejuha li muslimun, oju musliman,
O ju hafazlat Kur'anit, e minel gjenneti të firrun, a prej gjennetit një të ika. E minel gjenneti të firrun, a prej gjennetit Allah të një duke ikë. Nga se fillun disa grupe të muslimanve me u dopsu edhe me ikë prej luftës, e minel gjenneti të firrun, a hikë besimtari prej gjennetit. Amari ka dosh gjennetin, edhe gjenneti ka dosh amari. Edhe na du të me dosh gjennetin, që gjennetin me na dosh neve. Edhe na du të me dosh Allahun shumë, me vej pra vlazër, me zemër për njime. E në veçantina në kohën e taubes, në kohën e pendimit, në kohën e sejdes, në kohën e lotit, në kohën e ibadetit, në kohën e përkulljes, në kohën e zgjatjes së dorës, në kohën e sakrificës. Në varet prej kohërat, ndryshme Allahu xhallahu ala ka mohabetet ndryshme me njerëz sipas veprave që njeriu i bën, sipas ende që duhet mi bëj. Kështu në këtë mënyrë vëllazër, Allahu subhanahu wa taala e ka robën e vet shumë. Andaj duhet me lutë Allahun xhallahu ala që Allahu subhanahu wa taala më mëshirojë. Vëllazër, Allahu subhanahu wa taala si mos na mëshiron neve. A dini çka është mëshira e Allahut? Mëshira e Allahut subhanahu wa taala është Allahu xhallahu ala me të qitë sebepet ti më largu prej gjunave. Me u largu prej vendeve që Allahu nuk i don. Me u largu prej shokëve që to që Allahu nuk i don ato shokë tyje. Me të pengu Allahu subhanahu wa taala prej të hollave, prej pasurisë, prej sendeve të dunjas, të cilat nuk të bëjnë mirë tyje, ato të bëjnë keq tyje. Edhe me të afru sa më shumë Allahu subhanahu wa taala ka për mallimi ndaj Allahu xhallahu ala. Dhe nëse i marrim vëllazër këto zotni të evlijave, të Allahu subhanahu wa taala, të gjithë të njerëzi, subhanallah, e shohim se këto njerëzi që kanë edukuar në medresën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, shkolla e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pas ka qenë që këto njerëzi sa më shumë me qenë dashurum ndaj Allahu subhanahu wa taala. Këto njerëzi me qenë përmallum për Allahu subhanahu wa taala. Këto njerëzi gjatë natës shpesh herë thëshin, o Zot, çdo i dashur me dashurin e vet, me dashurën e vet, janë taku tash, e unë o Zot takona me tyje. Nëse nuk mëna me shijuë 8 rëqate, 11 rëqate, 2 rëqate, një sejtë dhe 5 minuta nëse e ban njëriu, ka ja dërtin Allahu subhanu tala për një mesef Allah, Allah më dëgjon, i dha se edhe ka i badi anni, fe kul inni karib, kur robrit e mitë pysim tyje për muë, për Allahun, fe inni karibun, Allahu është afër tyje, Allahu më dëgjon tyje, Allahu gjellëvele ka bo një vend të vetin në zemrën tane, zemrën të ka kriju për sta, andaj çdo njëri prej neve nëse do të më ditë se a është i përballuar për Allahun subhanahu wa taala kur gdhin në mëngjes, kur zgjohesh në mëngjes, shiko çka të kujtohet sfari. A të kujtohet feja Allahut? A të kujtohet idopti? A të kujtohet ismuti? A të kujtohet ishkelti? Andaj Allahu subhanahu wa taala ditën e gjykimit do të thotë birit Ademit, o biri Ademit, jam koni smut, s'më ke vizitu. Do thotë, o Zot, nuk smuosh, anta ti më i fortë, o Zot, më i fuqishmi, o Zot, nuk smuosh kur. O ka një smutë, rabi jem. Kam qenë i uritur së më ki ushqie. Thot, nuk i uritur, a zotë kur. Rabi jem ka qenë. Ato janë vendet ku njëri ju du të kërkon malin për Allahum subhanahu wa ta'ala. Ato janë vendet që gjeneti Allahut filloj ka me u dashuru të njerëzit. Andaj, lip një vlazër që Allahu gjellera me në mundësu me u dashuru gjenetit të na. Nga se nësi ka përmen tre sahabet, do me thonë se në tjertë nuk është dashuru e. Nësi ka përmen të sahabet, nuk do me thonë se të musliman tjetë gjeneti nuk dashurot. Para me ndoni dashnini Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjeneti Allahut është krijesa Allahut. Gjeneti është krijesa Allahut. Allah ka kriju. Para me ndoni Allahu subhanahu wa ta'ala. Për ndër dhe zërë, në të regon Aisha radiallahu anha, thot, ku marë pjesë në luftën e Uhudit. Thot, duke hecë jam përgadit për me shku në luftën e Uhudit. Mrapa e ku mnije hapat Siddikut të Ansarve, Saad ibn Muadhit. Ka qenë Siddiku i Ansarve, burri më i madh të Ansarit, burri më i madh të Ansarit, sebepi kryesor që ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Medinë. Ose jaqum ni hapat atij, duke recituar poezi e duke i thonë Allahu subhanahu taala se shpejt do të takohemi, o Zot. Nuk janë këto vetëm se disa çaste që do të kalojnë edhe vjen takimi me ti, o Zot. Këtë kanë qenë fjalë të Saad ibn Muadhit. Thëtë dhe unë më rëdhë mare prej Saadit edhe u ula. I ka rëdhë mare. Dhe dhe kalej me vlajnë e vetë. Apo me njënë i prifisit e vetë. Heci, Saad ibn Muadhi. Diri sa thot u futa me një mur, ku e gjejta Amr ibn Khattabin i cilin bani rezil. Pse ki arti? Thëtë i cilin bani rezil. Dhe njënë prej muslimanve i tha, Amr ibn Khattabit, bal o Amr. Bal o Amr se thot një harove o Amr, ikjen ka Allahu subhanahu wa taala, domethën ato kanë shkuën luft për me ikë Allahu xhallahu ala. A harrova Omer ikën ka Allahu xhallahu ala? Pastaj thot vazhdon,
Aisha radiallahu anha duke transmitu ngjarjen, thot njani prej mushrikëve të Mekës, e gjujti Sa'd ibn Muadhin dhe u plagas rand dhe pak gjaderet madhe Sa'd ibn Muadhi dhe e luti Allahun subhanahu teala, i tha Allahut, o Zot, mos ma merr shpirtin pa mi kënaq syt të fisi Beni Kurejdha, nga se ata e kishin trathue Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe kishin qenë në jahiliet hulefa, kishin qenë prej aleatve me zveti, dhe e luti Allahun gjellera dhe Allah e pranë lutjen, derisa Allahu ja mundësoj Sa'd ibn Muadhit me gjiku për jahudit, për mi vra burat, e mi zën rëb grat, edhe fmit, edhe mi omar pasurien, edhe me gjiku e me gjykimin e Allahut për shtetë kaqive, nga se u pajtun ata me gjykimin e Sa'd ibn Muadhit, dhe dëshmia për ngjarjes është ajo që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur vdiq Sa'd ibn Muadhi, kanë prezantuar 70 melaçe. Kanë prezantuar 70 melaçe dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka një kështu nder. Dhe kishte përgatitur një tent, një shator në xhami Sa'd ibn Muadhit, dhe e tha fjalën e vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sot është dridh arshi i Allahut. Sot është dridh arshi i Allahut për vdekjen e Sa'd ibn Muadhit. A thu vau, kjo krijesë e madhe Allahut, arshi që kur donë Allahu gjellë vala me levizët aje dhe levizët, thot kun feje kun, ka levizët, është dridhë arshi Allahut. E dini qka është arshi Allahut, është mëj madhë se toka e qjeli, e shtatë këtë qjeli dhe toka dhe kështë më rafë. është krijesa ma e madhe Allahut që absolute që egziston. është dridhë arshi Allahut për një rapt Allahut. E dini pëse dridhët, nga se në zemrën e Sa'd ibn Muadhit ka pas dashurit Allahut. Nga se në zemrën e Sa'd ibn Muadhit paska qenë Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, duhet besimtari në këtë dunja dresa egziston me synu këta. Duhet në me synu këta pa tjetër. Edhe në këtë mënir, arije dashuria ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Në këtë mënir, Allahu e dërë robin e vetë. Në këtë mënir, Allahu do të udhëzon. Për ndryshë, s'ka mundësi rrugë tjetër vëllazër, për të ndryshuna, për të bëma të mirë, për të afrute Allahu subhanahu wa ta'ala, asë që këna me pas mundësina me vepra si vepra, vetëm si vepra, me mërin shumë. Por vetëm për mes asaj e cila është në zemrë. Idha waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal, etila nasafutan zemr dhe vërteton vepra, ather xheneti Allahu don tyje, ather xhenemi nuk të pranon tyje, ather Allahu të cakton për rrëvet vet tyje, ather Allahu të mundson çdo javë apo çdo muaj apo çdo ditë me u takuar me Allahun subhanahu wa taala, sikur që paska mundsua muslimanëve të parë dhe paska bën vepra të cilat apo fjalë paska thurr dhe poezi paska thonë, të cilat poezi tregojnë për dashurinë e madhe që e kanë pas ndaj Allahut xhelalu ala. Vëzër, kër njeri nuk ka malë për Allahun zemër, a, dini që ka ndodhë, fillon mu dashurue në tenecet Coca-Cola's, fillon mu dashurue në billboard-e, fillon me u dashurue në gjyra, fillon me dash në gjyrën e kaltërt apo në gjyrën e kuqe, fillon me dashurue sendet kota në dunja, fillon me dashurue bërlogje në dunja, fillon me dashurue fotografit në ndryshme, fillon me dashurue sendet të cilat do të zhduken janë sendet kota. Për ndër, vëzër, kjo zemër, kjo mendje, që Allahu Gjellera në ka falë, duhet të zbrazët njerë. Duhet të shprazët njerë. Duhet të largën ato sende, kur zgjohemi në sabah, i kemi në kokë pa tjetër. Qofshin ato për dinarit, edhe për dirhemit. Andaj dërgumi Allahut, sallallahu alaihi wasallam, paska la emru, paska thonë, te isa abdu dinar, te isa abdu dirhem, te isa abdu khamisa, te isa abdu khamila, i shkatru më shrabi dinarit, edhe i dirhemit, edhe i mëndafshit dhe i kadifës. Është i shkatrum, ta isa wa ntekese wa idha shike felen tekash, ka thënë sallallahu aleyhi ve sellem, si kur thera e cila hinë në trupin e njëriut, kur të nëzirët dhe ma shumë se kur ka hinje. Dhe më thonë, duhet kjo zemër me u pastru prej dashurive të seneve dunjas. Këto janë vesile, vëllëzër, janë mjetë. A edini pse njërëzit dashurohen kësi loj të neqesh? A edini pse njërëzit dashurohen kësi loj monedash? Se vallahi, Allahi se kanë zemër. Allahu në zëtin e vetë, që në ka kryuë, e ti ka dhanë sytë edhe veshtë, e vëllahi, me në i marë Allahu një sytë, një ditë, me në i marë Allahu sytë neve, atër e marë në veshtë, sa Allahu subhanatër në paska dhanë, me në i marë Allahu shneti një ditë, na e kuptojnë, me në i marë Allahu kam një ditë, na e kuptojnë atër se sa në paska dhanë neve Allahu gjellewala, pa atë shumë se indi që në paska dhanë Allahu gjellewala, njërë nuk shojnë për jasaj. A nuk meritoj ka Allahu më dashurue? A nuk meritoj ka njëri u Allahu subhanatër me, për Allahu më përmalue? Andaj, Allahu Gjellera ka ditë si ka kësillë njerëzë, më pak janë ato njerëzë, o kalilu min ibadi e shekur, pak janë njerëzë që e falendrojnë Allahu Gjellera, pak janë njerëzë që dashurohen dhe përmallohen për Allahu Gjellera, fa inna ajra Allahi la'at,
Me të vërtet, e gjeli, ajo koha do të vjen, pa tjetër. Andaj, lutë Allahun gjelera që Allahu subhanu të ala, gjdo dit që shton në imrin tanë, afrejo Allahut. Përmallahu të Allahu. Nëse nuk din më përmallahu të Allahu, lutë Allahun gjelera që përmallahu është një ditë prej ditve, për Allahun subhanu të ala. Dhe numër një në hierarkinë e dashurisë në zemën tonë, të jetë Allahu. Dhe lusim Allahun gjelera ala, që Allahun subhanu të ala gjdo të ne që prej zemrave tonë të largonë. Gjdo dashurin dhe i dinarit e dirhemi dhe copove dhe dyqaneve dhe emrave dhe posteve Allah të largon. Edhe një hadith në zë pejma meri sallallahu alaihi wasallam ka përmen. Shiko, ka folë për sendet fes të kush prej njerëzve. Ja e besën e vetë. E din shka është beja? Besën. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ja ka nënë 72 sahabe edhe 2 gra për me pas udhëhets edhe për mi unështru në fejnë Allahut, subhanu të ala. Dhe të kush prej njerëzve, jep që këtë besen e vetë, dikujna prej njerëzve, që e meriton, për dunja, për intereset dunjas, no, interesit dunjas më në me konë 0.1%, jo 1%, po 0.1%, për intereset dunjas, ja e besen dikujna prej njerëzve, nëse aj e respekton këta dhe ja plotësën dëshirat, aj e respekton, nëse nuk ja plotësën dëshirat, nuk e respekton, do të hinë në zjarë në gjehenemit. Besë, nuk po flasën diçka tjetër. Bes, për feje jep, të respektojnë fejnë Allahut. Edhe këta, edhe këta, edhe këta e bëj. Ka me hinë në zemë të gjehenemi të Allahut. Shikoni sa preksa o kjo pun. Kur njerëzit nuk e dojnë Allahum, për e dojnë interesin. Andaj, në vazhdim të hadithit të robit dinarit dhe dirhemit, ka thonë Muhammedi s.a.s. Tu bali abdin, përgazon një rob. Mishde për rob, për një rob. Si haric për një rob. Nëse është në kryet e ushtris, nëse është komandant, është komandant i ka hije. Nësa është ushtar i thjesht i ka hije. Nuk të rathëm. Sikur që ka bon këta, Omar ibn Khattabi me Khalid ibn Walid. Andaj vëllazër, Khalid ibn Walid i mësketoni që ka fitue vetë me shpatën e vetë. Ka qenë shpatë Allahut, po. Ka ditë, po. I ka mërë sebepet, po. Por Khalid ibn Walid 99% ka fitue ma sinceritet të madhë që ka pas për Allah. A mundi me paramendu vëllazër. Ka qenë qlirimtari absolut i dy luftave më të mëdhoja të muslimanëve, Tjermukut dhe Kadisijës, me Ramakt edhe me Persiant, me dy superfuqit më të mëdhoja në botë, ka luftue dhe ka qenë komandanti suprem. Ai ka qenë sebepi kryesor që Allahu Xhelalu ka përgatitur. Shpata e Allahut. Në luftën e qlirimit Damaskut i vjen letra shkarkosh. Ushtari thjesht je. As ka pas ushtar ajo. Sikur që i bëjnë shumë prej njerëzve në kohën e sotit. A më shkarkove apo revolucion ka? Mrena muslimanëve. Trëzojnë me njëri tjetrin. Luftoj ti. Nga se nuk i plotësohen dëshirat e veta. E Khalid ibn Walid me njëherë është ba ushtarë, vëllazër. Ushtari thjesht është ba. As ka pas autoriteta. As ka ditë mu që në kam aja. As ka ditë, aj, as ka pas ushtarë me vetja. As ka pas karizm me vetja që me dasht njerëzit qatë shuma. E kanë dasht. Ama është ba ushtari thjesht. E kjo është. Kjo ka qenë, aj sebepi kryesor që muslimant kanë fitue. Edhe nëse nuk banë kështë muslimant, s'kanë përfitue, jo, mësë tutë. S'kanë përfitue. Kanë përtakzue, shumë vete, hala, shumë vite. Derisa, njerëzit paska të cilët e japin besën, e japin sendet, për fekishe, ama jo për Allah, për dunja. Edhe nëse është 0.1%. E lusim Allahun, Allah të largon. Dashurin e dunjas, prej zemrëve tona. Dashurin e posteve. Dashurin e sendeve dunjas. Dashurin e emrave dhe autoriteteve dhe nameve. Të largon Allahu Gjellera prej zemrëve tona. E lusim Allahun, Gjellera, që Allahu gjithë ditë që në ashtën në imrin ton, në afronë sa ma shumë kaj, Na shton për mallimin për Allahun dhe takimin me Allahun subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad.